Zonja dhe zotrin, përshëndetje, mirë se vini në këtë hapësirë e cila i kushtohet të ftuarit të ditës dhe që në fakt në fokus ka pikërisht të temat kryesore ditës. Nuk ka se si, edhe sot ne do të flasim me gjuhën e politikës. Është data 24, të gjithë ne prisnim që të kishim një normalitet politik me kthimin ose më saktë me rikthimin pas gati 6 muaj të opozitës në sallën e kuvendit. Megjithatë, ajo se çfarë ka rezervuar dita e djeshme ka qenë një ditë e cila mbarti mjaft pikpyetje, pati jo dakordsi për disa çështje, edhe pse patëm mbritjen e eurodeputetëve dhe që u duk sikur dolën në një rezolutë. Kanë qenë orët e natës, të cilat mbrëm kanë sjellë edhe një marrëveshje më në fund, mund të themi, të nënshkruar tashmë mes forcave politike dhe që duket se është një ngërç i kapërcyer tashmë, por që duket se na rezervon mjaft sfida për sa i përket vitit të ardhshëm, vitit 2015. Për këtë do të flasim sot. Në studio është deputeti socialist Xhemal Qefalia. Përshëndetje dhe mirë se erdhët, zoti Qefalia. Përshëndetje dhe faleminderit për ftesën. Është kënaqësi t'ju kemi në studio, është më tepër që janë çështje mjaft delikate, sikurse unë nisa edhe në hyrje, jo vetëm nga pritshmëria që kishim ne, por edhe ajo se çfarë prodhoi në fakt dita e djeshme. Vërtet patëm mbërritjen e eurodeputetëve, ne gazetarët të pritëm që të jepnim lajmin e saktë dhe her pas here tham që u arrit një marrëveshje, më pas kishte kontestime. Përse kaq e vështirë një rezolutë e tillë? Në fakt unë të kisha një mendim disi ndryshe. Më tepër ka qenë një skup gazetaresk i pompuar dhe për të afruar situatën si diçka po ndodh, diçka nuk po kryhet në rregull, madje vajtje negociatorësh, takimesh. Kjo ishte diçka normale, kishim një opozitë e cila ishte vetë larguar nga parlamenti, kishim tashmë një opozitë e cila kishte konstituuar të gjitha institucionet e saj, zgjedhjen e kryetarit të kryesisë së saj, dhe tani u duheshte patjetër një motiv për të kthyer në parlament dhe për ta krijuar një situatë që diçka ka qenë rregull, bojkot i miratuar, diçka të tillë, bë kjo e mundur. Për mendimin tim gjërat janë shumë më të thjeshta. Opozita duhet të ishte në parlament që nuk duhet kishte ndërprerje, gjithsesi është në stilin e opozitës për të bojkotuar sipas mendimit të saj, por fakti që pati një draft rezolut është një gjë pozitive që palët kërkojnë her pas here kompromis. Dhe për fat të keq i bie që në shumicën e rasteve kur arrijnë kompromise dhe më dha politike është gjithnjë pushtet Partia Socialiste e cila toleron madje edhe jashtë normave të saj kushtetuese. Dhe unë personalisht kam shprehur dhe rezervat e mia për disa pika të projekt rezolutës brenda grupit natyrisht. Se bërë disa takime në fakt nga Partia Demokratike dhe nga Partia Socialiste, rezervat ku konsistojnë? Në fakt nga Partia Socialiste nuk ka propozuar asgjë, madje i ka mirëpritur çfarë ka propozuar Partia Demokratike, nuk është se ka pasur. Po ku ishit kundër? Çfarë nuk shkonte? Jo, ideja ishte tek pika e 4 që thuhet nëse shikohet mundësia të 84 vota për të qenë pranishme, për të marrë mendimin e opozitës që të mos votohen ligje me 35, me 84 vota. Kjo është nonsens. Është shumë nonsens, është një lloj dhe unë me ironi e thashë, po sigur të ashtojmë një pikë të veçantë që kur majoranca në rastet e veçantë të gjendet me 69 deputet, ta vëmë në rezolutë që 2 deputet nga opozitat bëjnë 71 numër nevojshëm për ta bërë seancat. Nuk mund të kushtëzohet. Ne kemi sot një president Republike i cili është zgjedhur me 73 vota. Ku është ky kompromisi i kërkuar kaq shumë nga opozita e sotme dhe nga majoranca e djeshme? Është një nonsens dhe gjërat kam mendimin janë fryrë më shumë se sa është problemi në realitet. Megjithatë, pika më delikate dhe pika kryesore ka të bëjë me dekriminalizimin. Tashmë duket se janë përcaktuar dhe afatet kohore se kur mund ndodhë një gjë e tillë. Çfarë do të prodhoj kjo? Ky moment, kjo pikë e rëndësishme. Krijon mendimin sikur parlamenti është i kriminalizuar, madje dy forcat politike akuzojnë njëra tjetrën që brenda radhëve të tyre kanë njerëz të cilët janë të kriminalizuar. Është vërtet një nonsens, është vërtet jo reale që një majorancë kaq e madhe sa ç'është sot numri i deputetëve që kanë votuar të majtën të ketë fituar me njerëz të cilët janë nga bota e krimit. Kështu i bie të paragjykojmë dhe ato që kanë votuar për Partinë Socialiste. Në fakt është krijuar një ide që për të ruajtur vota, të për të paguar para. Absolutisht nuk mund. Kjo thuhet publikisht, nuk ka asnjë lloj fshete, ka kohë që po funksionon kështu. Atëherë është detyrë gazetarëve, pse jo dhe partisë e cila ka ngritur këto akuze, pse nuk i publikon këto 19 individ? Pse
ku janë gazetarët të cilët kërkojnë dhe arrin të përcaktojnë kush janë këto. Këto dokumentat e gjithë deputetëve, CV-ja e tyre, dëshmia e tyre e penalitetit, ndodhet në dosjet e tyre. Pse nuk evidentohen? Po e njëjta gjë edhe nga pala tjetër. Domethënë kjo nuk përbën. Gjithsesi do jetë me shumë interes, pse jo, në të ardhmen dhe për të zgjedhurit vendor, por edhe për ato të cilët do të marrin përsipër për të përfaqësuar zona të caktuara, qoftë në zgjedhjet elektorale të përgjithshme, qoftë edhe në zgjedhjet e pushtetit vendor, të shikohet dhe të vendosen rregullat e qarta. Por nuk mundet tani që ka kaluar një vit, kujtohemi që parlamenti pasa të njerëz të cilët u dashkan paguar apo u dashkan të jenë të kriminalizuar brenda radhëve të tyre. Domethënë këto janë arsye, unë vazhdoj të insistoj që kjo ka qenë në taktikën e Partisë Demokratike dhe disa individëve të saj, se jo të gjithë, sepse brenda radhëve të saj ka njerëz të cilët e duan politikën, e njohin shumë mirë, janë njerëz me vizion pavarësisht humbjes që psuan dhe janë ato individë të cilët e kanë kundërshtuar leadershipin e tyre për një vendimarrje të tillë. Por kjo është bërë vetëm me qëllim që grupi parlamentar të venitej, grupi parlamentar i Partisë Demokratike të mos ishte vendimarës, mandje edhe në zgjedhjet që u bën strukturave të Partisë Demokratike, të ishin po individët të cilët i përkasin liderit të ri, ose më sakt, ati individi i cili vazhdon të jeti telekomanduar nga një dorë tjetër jashtë skenës politike, duhet të thënë brenda radhëve të PD-s. Megjithatë, ajo që vihet re është një lloj heshtje nga Partia Socialiste ku ngrihet gishtin nga Partia Demokratike se ka persona të inkriminuar. Ndërkohë që pak flitet, janë disa eksponentë Partisë Socialiste për kryeministrin, nuk është se kemi parë që të artikulohet që ndoshta edhe Partia Demokratike, e cila kërkon dekriminalizimin në radhët e saj, mund ketë persona të cilët pra mund të kenë pikë pyetje apo në CV-n e tyre. Kështu që ajo që na intereson të dimë është çfarë do të ndodhë në 2015-ën, a do të jeni ju aktiv për të kërkuar dekriminalizim tek gjithë deputetët apo ndoshta topi do të jetë sërish tek Partia Demokratike dhe do të shigjetohet Partia Socialiste? Unë do mendoja që ne do jemi dyshmitar, madje mund të jemi përsëri në studiot tuaja për t'ju përgjigjur kësaj pyetje edhe kur data 30 qershore 2015-ës të ketë ardhur. Nuk mendoj që do ketë një ndërmarje, deputetët do jenë po ato të cilët kanë filluar legislaturën dhe do ta mbyllin të plot deri në mandatin, sepse është një veprim kushtetues dhe çdo ligj që do miratohet nuk do jetë ligj i cili do kundërshtoj kushtetutën, se të drejtën për të zgjedhur e ka secili individ, pavarësisht dënimeve të tij që mund të ketë pasur para një periudhe të caktuar. Madje kjo është shprehur shumë mirë edhe në kodin penal ku është përcaktuar, neni 69 përcakton rehabilitimin e tij. Kështu që nuk është e thënë që këto individ të cilët janë zgjedhur dhe kanë mandatin e deputetit, me bërën e këti ligji midis dakordësisë së dy palëve do të dërzojnë mandatin, absolutisht jo. Do jemi dëshmitar dhe ju do ta ndiqni vetë, do ta transmetoni përsëri që kjo mund të shërbejë për zgjedhje të tjera legjislative, mund të shërbejë për zgjedhje të tjera vendor, për ta marrë individin dhe për të mos e lënë kryetarin e partisë apo kryesinë e partisë që të ofrojë ndaj këtyre funksioneve drejtuese njerëz të cilët janë me precedent penal. Megjithatë, ne mund të themi se kjo është një betejë tashmë, kjo se çfarë ndodhi, kërkesa për dekriminalizim dhe pikat e tjera, sepse janë 4 pika, është një fitore politike për Partinë Demokratike, sjellja e saj, çuarja dhe për te kufive, mbrojtja e eurodeputetëve. Ju e kuptoni dhe sot pati një vonesë në fillimin e seancës, sepse Partia Demokratike do të justifikohet para kritikëve të saj, brenda radhëve të saj, për të lënë të kuptoj që bojkoti ka qenë diçka e drejtë, bojkoti ka arritur rezultate. Në fakt, çfarë rezultate arriti? Arritën detyrën në kohën limit dhe sot ata u kthyen në punë, në vendin e tyre të punës, dhe u kthyen për të trajtuar jo vetëm të drejtat që ka deputeti për të artikuluar dhe për të ngritur probleme, por për të qenë në funksionin dhe në detyrën e tyre. Dhe nuk mund të konsiderohet fitore, absolutisht këtu nuk kishte fitore. Këtu kishte një opozitë e cila kishte marrë një vendim të sajn për aq kohë sa ju nevojitë dhe kishim sot një opozitë e cila erdhi zuri vetëm në parlament. Dhe po të njëjtën gjë do bëj. Po pse në momentin që do ketë ligje dhe të cilët kërkojnë 84 vota, se vetëm 84 nuk duhet bërë. Nëse vinë edhe 5 dhe bëhen 89 nuk quhet. Sepse 84 dhe 83, 85 janë dy deputet të cilët bëjnë diferencën që gjoja kanë ardhur nga Partia Demokratike dhe janë bashkangjitur njëri LSI-s dhe tjetri Partisë Socialiste, për bëjnë numrin. Po kur votohen 90 do votojë, do jetë
Do e mos mendimi i Partisë Demokratike, do më thënë janë nonsense të cilët tashmë jo vetëm kancelaritë europiane e kanë kuptuar, por edhe qytetarët shqiptarë janë të ndjeshëm dhe janë mësuar me tilla forma të cilët bëjnë Ju pak më herët deklaruat që nuk do të ketë ndonjë ndryshim qershori, do të vi a fati që është vendosur tashmë pikërisht në këtë lloj platforme, por a është e qartë se si do të bëhet një gjë e tillë që të finalizohet kërkesa e opozitës? Nuk mund të ketë një ligj sado me shumicë votash që të jetë, nuk mund të ketë fuqi prapavepruese, sepse të zgjedhurit në kuvend janë bërë në bazë të kushtetutës dhe në bazë të kodit zgjedhor kanë zënë vendet e tyre në parlament. Dhe nuk mundet sado radikal qoftë ligji dhe sado i pamëshirshëm të konsiderohet ligji, nuk do ketë fuqi prapavepruese. Kjo do shërbej për ta pastruar politikën shqiptare dhe këtu është një indicie shumë e mirë që e kësaj qeverie e cila kërkon edhe të rihapi dosjet. Dhe janë gjëra shumë të mira që qytetarët të dinë të dallojnë se cilët janë përfaqësuesit e tyre, qoftë në legjislativ, po qoftë edhe në organet e qeverisë vendore. Çfarë do të prodhoi në jetën parlamentare viti i ardhshëm? Përpos kësaj që ne deklaruam që kemi të bëjmë me një lloj faze e cila ndoshta do të kërkojë edhe debat, çfarë priste ju nga opozita? Shiko, viti i ardhshëm është një vit vendimtar në fakt për politikën shqiptare dhe për vetë shoqërinë shqiptare në tërësi. Është vit kur shqiptarët do të prekej dhe do të ndjejmë atë të ashtëquajtur reformën në sistemin e drejtësisë. Dhe këtu kërkohet do e mos kompromisi dhe i opozitës për të pasur një reformë tërësore në sistemin e drejtësisë, që sistemi i drejtësisë të shërbejë drejt për drejt qytetarëve dhe mos jetë një sistem i paragjykuar, qoftë gjyqësori, qoftë organi akuzës apo organet të tjera të cilët prodhojnë drejtësinë në Shqipëri. Kështu që kjo është determinante dhe është shumë kryesore. Pasaj reformat e qeverisë shqiptare janë të shumë anshme dhe shumë planshme. Këtu kemi reformën e pensioneve, cilat do filloj të zbatojë dhe qytetarët të cilët dalin pension do fillojnë të ndjejnë efektet një llogaritje të re të pensionit në drejtim rritjes së pagave. Pra do ketë është një vit sfidash dhe një vit reforma të cilët do jenë të konkretizuara. Për të mos lënë jashtë arrezës edhe zgjedhjet vendore, të cilët janë një eveniment shumë i rëndësishëm, të cilët diktojnë drejt për drejt se si do qeveriset me ndarjen e re administrative, dhe kërkohet do e mos edhe përgatitja e kuadrit ligjor të nevojshëm për të përcaktuar mënyrën se si do funksionoj drejtimi i pushteteve vendore. Se tashmë dihet që kemi shumë bashki të cilët janë bashkangjitur komuna të vogla apo mikro bashki të vogla, duke i kthyer në 61 numri nga 300 gati që ishte. Domethënë, këto janë sfidat më të mëdha të cilët qytetarët do prekin dhe do ndjejnë gjatë vitit të ardhshëm. Do të vërsim sërish ndoshta pa kënaqësi nga Partia Demokratike apo ndonjë surprizë pikërisht me këto zgjedhje, duke parë sjelljen e saj deri më tani. Shiko, unë do të konsideroja, do më thënë, ende të paqartë vendimarin politike qëndrimin e opozitës, pasi nga njëra anë kërkon dhe insiston që të gjitha vendimet e gjykatave të zbatohen, nëse risjellin në kujtesën tuaj për dhe të opinionin publik që para dy vjetësh konsideroheshe që vendimi i gjykatës është i padiskutueshëm dhe do të zbatohen, ndërkohë që kemi një vendim të gjykatës kushtetuese e cila i ka dhënë të drejtë majorancës dhe reformës që është bërë për reformën administrative. Nga ana tjetër kemi daljen ende pa u tharë boja e vendimit të gjykatës, të leadershipit të partisë opozitare, të Partisë Demokratike, i cili thotë që nuk do ta pranojmë kurrë këtë ndarje, një nonsensus dhe një amulli e cila është totale. Unë shpresoj dhe jam i bindur që ato pambarësisht divergjencave që kanë brenda opozitës ende nuk e kanë kuptuar që janë në opozitë, pasi një periudhë gjatë prej 8 vjetësh i ka krijuar një situatë që gjithçka që thuhet nga leadershipi i saj duhet pranuar, pambarësisht respektit që kanë për zërin dhe kritikë që ka brenda saj, kështu që mendoj që ato do marrin pjesë në zgjedhje. Shpresoj që të sjellin kandidaturat e mira. Shpresoj që të miratohet dhe ligji deri në këtë datë që të ketë mundësi që liderët mos caktojnë njerëz që të jenë të sipas tyre në thojza të kriminalizuar dhe të zhvillohet të tregojë që Shqipëria është vërtet një shtet i cili aspiron për të qenë në vendet e Bashkimit Evropian dhe duke zhvilluar disa zgjedhje cilësore dhe të pakontestueshme. Kemi parë aksione, reforma, nuk di si të cilësonin, por që kanë marrë një pjesë të mirë të qeverisjes aktuale, qoftë ndërhyrja
tek energjia elektrike, qoftë ndërhyrja që është bërë për rregullimin e territorit në bazë të disa shëmbjeve, kështu që mbyllim një vit I cili duket sikur ka qenë agresiv të paktën. Çfarë do të ndodhë në vitin 2015? Do të ketë ju të paktën si deputet mezhorancës prisni që të jetë I njëjti vizion apo ndoshta do të jetë I njëjti trend dhe do të jenë të tjera prioritete ato të cilat do ta shoqërojnë? Në fakt është vërtet që në situatën që kjo qeverisje e mori drejtimin e qeverisë në tërsi, është krijuar përshtypja sikur është hapur një luftë e ardhur për ndaj qytetarëve, qoftë në drejtim të atyre të cilët abuzojnë me energjinë elektrike, qoftë edhe në drejtim të ndërtimeve pa leje. Është një domosdoshmëri, po e njëjta gjë është ndjerë edhe në po unë dua për të bindur juve, po për të bindur dhe teleshikuesit tuaj që kështu nisë edhe përsa I përket vendosjes së rendit në qarkullimin në Tiranë, duke vendosur gjoba deputetëve, drejtuesve të lartë të qeverisë, u kriju përshtypje sikur policia është kundra qytetarëve, vendos gjoba. Kam bisetuar me ministrin e Brendshëm në cilësinë e antarit të Komisionit Sigurisë dhe në raportimet e erë pasershme që bën zoti Tahiri dhe rezulton që numri I gjobave ka ardhur relativisht duke rënë dhe kjo tregon në ndërgjegjësimin e qytetarëve, që qytetarët të jenë bashkëpunues me policinë për të vendosur rendin dhe qetësinë në vend. E njëjta situatë është edhe për sa I përket energjisë elektrike. Fillimisht kemi pasur shumë biznese dhe individ të cilët kanë abuzuar me energjinë elektrike, kanë hezituar që t'i paguajnë ato, po cilët janë statistikat sot. Sot kemi një numër të madh qytetarësh të cilët I drejtohen sportelave. Madje unë do të kërkoja jo bizneset, do të natyrisht që bizneset duhet ta bëjnë të parët sepse qytetarët janë pjesa dhe që e ndjejnë më shumë dhe unë jam shumë I lidhur edhe me pjesën e qytetarëve të cilët e ndjejnë shqetësimin e tyre dhe faktikisht edhe brenda grupit të Partisë Socialiste kam qenë jo shumë dakord për lidhur me kamatat e energjisë elektrike, se nuk mund të paguash kamatat e energjisë elektrike të një keq qeverisje që për 8 vjet nuk ua mori energjinë elektrike dhe tani llogaritet kamata më shumë se sa harxhimi I energjisë elektrike. Do ndesh vendimi I qeverisë që falja e kamatave bëhet në masën 80%. Dhe më thënë, janë gjërat të cilët qytetarët do fillojnë do të ndërgjegjësohen në drejtim të zbatimit të rregullt të një shteti ligjor. Ndërkohë është detyre e qeverisë dhe të organeve të tjera ligj zbatuese të cilët këto veprime qytetare, qoftë në pagesën apo ndërgjegjësimin e tyre për mosmarrjen e gjobave, duhet të rritet dhe shërbimi ndaj tyre. Vërtet mund të paguhet energji elektrike, por për aq kohë sa ka zona jo shumë larg Tiranës që ende nuk e kanë nivelin e energjisë elektrike, shërbimin në dur, kjo është nonsens dhe kjo është detyre e operatorit të shpërndarjes, është detyre e ministrisë përkatëse, e qeverisë, që shërbimi të jetë real, mos të digjen të gjithë pajisjet nga një kolbo tensioni dhe nuk mban askush përgjegjësi. Ashtu si qytetari paguan energjinë elektrike, ashtu edhe organi tjetër I cili shpërndan këtë energji do I përgjigjet kontratës së qytetarit. Pra janë detyrime dy parçe të cilat rregullojnë dhe japin imazhin e saktë për zbatimin e shtetit ligjor. Që do thotë që ndoshta 2015-a nuk do të jetë më viti I aksionit, por do të jetë viti I cili shkon tek shërbimi. Do jetë një vit I cili do qytetarët do ta ndjejnë vërtet ndryshimin e qeverisë, do ta ndjejnë vërtet që këto reforma kanë qenë në interes të tyre dhe jo në interes të grupeve të caktuara, ashtu siç akuzon opozita. Mi në fund të kësaj bisede, mos mbeti që tjetër vetë se t'ju falenderoj që erdhët në studio, keni dhënë opinionin tuaj përsa I përket asaj se çfarë ka ndodhur me ngërçin politik I cili na shoqëroi jo pak, por më shumë se 5 muaj, por gjithashtu unë pa qëllim drejtova edhe disa pyetje që kanë të bëjnë me të ardhmen sepse po mbyllet pikërisht ky vit me aksione dhe sigurisht që përpiqemi që të hedhim edhe një lloj vizioni apo të shohim se çfarë do të ndodhë në vitin e ardhshëm. Faleminderit, unë duke përfituar nga rasti nëse më lejohet. Sigurisht. Do doja të uroja të gjithë shqiptarëve kudo që janë, gëzuar Krishtlindjet dhe gëzuar festat e vitit të ri. Faleminderit dhe ne urojmë gëzuar, ishte kënaqësi që u pata në studio, të nderuar teleshikues, bisedën e sot me ne përfundojmë këtu, të fokusuar jo pa qëllim tek zhvillimet politike, duke qenë se kjo ka qenë kryefjalë e ditës së sotme, unë ju falenderoj që ndruat me ne, bashkëmirupafshim.